Mika nuk ishte marr, kishte marr me ekstra pikë. Më vjen shumë keq për ty. Jo si kishte marr, janë ekstra ne vina. Janë ekstra këto. Po si ekstra, se ishte pjesë një pyetje. Jo, po të quhet, jo, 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 jo. Hajde, shpejt një emër me këtë do bie dashuri. Okej, me këtë do bie dashuri se di, po nëse do kisha... Po kush pëlqen? Po pra, kush po pikërisht pra. Okej, nëse do kisha hyrë në fillim fare, se tani është e kot me thonë sepse na e ka marrë Luani Kjarën, por nëse do isha në hyrjet... Do e pranoj me Vlanin si dashur për kjo? Do tentoja, se mendoj që është një vajzë që mund për... Jo, jo, thash, nëse... E vaj, vitin dur që në fillim. Nëse nga to, ty në duke se përshtatit. Nuk do i flisje me goj. Nuk do i flisje me goj. Kujt nuk do i flisje me goj? E fit. Sa? Po sepse kështu. Se me gjitha e zotë, nuk do i flisje me goj. Se... Keni kështu që nga... Kemi sa kështu. Do i kisha armiken kryesore. Oltën sigurisht. Po sepse më pëlqen njerëzit e fortë, edhe do të përballem me ato. Do konfliktohesh me të. Do i bëje një këngë. Do i bëj një këngë. Prit. Dejas, dejas do të bëja. Po e shkreta se është shumë e lehtatuar kështu e shkreta dhe e improvizo pra. Po si a bëj tani, jo, nuk e. A tani ha. Po ti super artist, nuk e meriton. Ua, ore ti di që e kemi pjesë. Dile po ne pas e di. Baj mikrofonin. S'do na e bësh. Është emocion tuaj. Atë do marrë dënimin. Minus pik. Do bësh dënimin pra. Do e bëj mikrofonin. Dënimin a bëj? Po më kam thonë që dedikime pa lidhje nuk bëj as kujt. I ke lënë. I ke lënë pra që më jesh. Hajde pra. Do të jetë me ju. Atë po je. Po ja pak shkëlqim. Mos bëni me ide. Bravo. Ja e flisë mirë. Sa dita rozë për ty. Të shkojë rozë. Lëshë. Por më shumë për të tjerë. Palidhje.